E për ndaj të kësaj akademie solemne, unë kam knatësin që për një fjallë të rastit, tëftoj njeriun që gjithë këto vite ishte në krye të qytetit tonë, kryetarin Bajram Ulaku. Ndërmë praneshëm dhe ju qytetarë të komunës Vështres, krijimi i shtetit pavarë e sovranë të Kosovës, ishte dhe është një prej ngjarjeve më të madhore të shqiptarëve në 100 vitet e fundit. Të ndërmë praneshëm, të ndërmë bashkëqytetarë, në këtë rast, le të kujtojmë kontributën dhe zgjatjen e dëshmorëve të atdhëve tonë të të gjitha brezave. Le të kujtojmë luftën e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe komandantin legjendar Adem Jasharin, njeriu i cili ndroi kohën e historisë për të shkruar një histori të re dhe të lavdishme. Të nderuar qytetarë të komunës së Vështres, zonës së Zotrin, duke ju uruar nënvjetorin e pavarësisë së Republikës, ju ftoj të gjithë që të punojmë tonë së bashku në mënyrë që vendin tonë të shtrejtë në Republikën e Kosovës, ta bëjmë shtetë të përparuar dhe të zhvilluar, shtetë të rendit të ligjit, shtetë të institucioneve, të përgjeshme e llogarilëse, shtetë në të cilën se cili qytetar do të ndjehet njësoj rëndësishëm dhe njësoj i vlerësuar. Brezi ynë këtë ua ka borxh, jo vetëm fëmijëve tanë, ardhmërisë e këtij vend, por edhe brezave të mëparshëm, të cilët punuan dhe sakrifikuan aqë shumë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, që ne përjetojmë pra. Lavdi të gjithë dëshmorëve të atdhëve tanë, të gjithë brezave që ranë në artarën e lirisë, në artarën e luftës për lirinë dhe vësinë e Kosovës që e kemi sa parëndërë. Me 17 shkurt 2008, 9 vite më parë duke bazuar në historikun e kushtetutës, vullneti, popullit për liri dhe pas shumë mundi, sakrifice e gjaku dhe përshekuj, Kosova juridikisht shpallë me cilën e sajë. Po në këtë ditë kujtojmë rezistencën e pajeshtë të pëthuaj se një shekull të popullit shqiptar, këndë një regjimit zullum qartë të Serbisë. Shpallë e pavarësisë ishte akt historik, të cilit i ka paraprirë një proces i gjatë shlirimtar, i mbulua me lavdi, me gjak dhe sakrificat të panumërta. I ka paraprirë një lukë titanike për jetë avdekje, që simbolizon me emrin e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Shprizoj rastin që në emër të shoqatave të dalur nga lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës, t'ju uroj të gjithë familjeve të dëshmorëve, martirëve, invalidëve, veteranëve, burgosëve politik, kryetarit Bajram Ulaku, qeverisë lokale dhe qeverisë qendrore, dhe njëkohësisht të gjithë qytetarëve të Vështresë 9 vjetorin e pavarësisë. Gëzuar. Më lejoni që në cilësinë e historianit të them disa fjalë në lidhje me Odisejadën e gjatë që ka kaluar populli shqiptar i Kosovës për krijimin e shtetit shqiptar. Historia e Kosovës, me saktë shqiptarëve të Kosovës, qëllimisht është pacifikuar dhe instrumentalizuar politikisht nga panslavizmi, me qërat është krijuar në farë kompleksitet i panevojshëm. Çështja e Kosovës, të ndëruar të planeshme, faktikisht daton që nga konferenca ambasadorëve në Londër në 1913, përkasish me 22 mars 1913, kërë vendësë në konferenca Londres që vilajeti i Kosovës, që kishtë në rrëth 35 km2, të shkëputet dhe tje për shtetit sërbë dhe Malazës. Me këtë vidonë Katrahura, ose të sërëra e gjatë e krijimit, e rezistentës dhe luftës për krijimin e shtetit të pavaru të Kosovës, që në këllem kishtë të seksionem bashkimin e Kosovës me Shqipëri. Dokumentet të zbuluar dhe të potuar akumët të fundit, na informojnë se në luftën e dytë botërore, përkasish pas luftës e dytë botërore, ishte zhvilluar një takim mes një delegacionit të Kosovës, i udhëhequr nga Mehmet Hoxha, dhe Titos. Titoja ishte pas thënë, ky takim u zhvilluar me 4 Prill 1925, se ishim marrë vesh, dhe thë Titoja, me Enver Hoxhën, që për shkak të rrezikut që i panose i luftës nacional shtyrimtare nga reaksioni i shqiptarëve në Kosovë, dhe në Shqipërinë e Veriore, Kosova të mbetet përkësisht në përmerje të Jugoslavisë së re, komunistë, barim i citatë. I vetëmi njeri të ndëruar praniqëm, që kishte kundrështuar këtë vetëm padrej, ishte Halep Spahiu. Ai, me procesin qyshtor të organizuar me prokurorin Ali Shukriu, ishte dënuar me vdekje. Si pas projektit patkuj, që kemi përjetuar edhe me, ishte para pa që Kosova të rëthohet në 3 anë dhe të kriohet një koridor. Dhe ky projekt për Shqipërinë, të bimin e 1 milion shqiptarëve,
vrasin e 500.000 të tjerë, dhe ata që mbeteshin brenda të punojnë për miliera, dhe në fund ose punëtorët dhe fund të asimilojnë. Pra kjo ishte një gjendje shumë e rëndë. Regjimi Miloševićev në Italia ishte regjim fashist. Mirpo, ishin gjem të lirisë, ishte ushtria shpirtare e Kosovës, ishte NATO, ajo që përfundimisht e goditi dhe e largoj nga Kosova. Shteti Kosovës është shtet i shtetarë e Kosovës. Urime, urime e shtetë në qëmë. Falemderit. Shtatë me shkurti, jemi të gëzuar e jemi plotare, që tani e kemi edhe një fejtë.